Ja, u përshëndetje, për krejt juve që së dini, dardi, do më thonë, bon live stream çdo dit në Trovo, kështu që kësha pas qef, e këtë ata që se kam bo dardi në halon follow në Trovo, kësha pas qef që me bo follow, kështu që linkin e keni në description, edhe shpesi që kam i përqy vlogi. Ja, u përshëndetje, për krejt përshëndetje edhe mirë se keni orë të ki vlogi i radhe, se në këtu prap me dardi, në bo një kohë shumë e gotë, pa postu, pa bo kur gjojës një YouTube, po as live streamat që i kem bo, mjera më ka rrit pak, po nejse. Sot kom vendos me bo një vlog pak ma ndryshe, do me thonë du me bo kjerën, pak me bo një ndryshim kjerë. Do me thonë kom vendos me andru branikun, edhe që që ka eshe një dhe mrapa. E kom blenë një branik të 32-shit. Kjerë është golgjash, nuk ka shumë PS e kësine, po kom vendos me bo vish look 32, do me thonë nuk është i shpejt. Kështu që nga ka metë edhe shumë punë për me shku. Mas parti du të me morë me lykir, më më falë një branikun, mi aqit e ospuha, të mi abo krejt seret. Kështu që krejt këtu kanë më shku katal dole. Kjo është të vlau jem, që që një të po. Ej, për shëndetje. Shëndetje. Edhe kjo ka njës me bo laj stream ma sene. A mo që shtu, e që ti momenti kem më shku me lonë branikun, me mundu me shmëntu. Kem me ly, masit lyet mi mundu defuzerat, plus kom edhe një mrejsh tjetë që kom, ajo vjen edhe pak edhe një 2-3 dit. Kështu që këtë kjo procedur kam e ndodhë mrena 2-3 dit dhe. Kështu që, peace out. Që në branikin. Se e kem gullëtin. Po një jetë që me shpetë së fartë. Qëtu ka në ardhë një mrejsh tjetër. Branik kinez o kjo. Qështu po thume vëzita? Ma mirë, ma i shpejto. A, ma Agim. Kolla e kiti, Agim. Qësh? Vështë japim një test. E të mojë vishpak. A, shesh është mishijet, a e o spuhi po është. Rafa, ka i bjerë. Alla hilo, ka i bje knap. Po, mësit bje fërë. Më do këshu dalejke në gjyre njëherë, po përmdo këtë që ja. Më janu fërt menën, përmdo këtë. Më janu fërt menën, po. Ma e sëtë. E jotja. Sikur gjyra fabrikan, nuk i fi. Hajtë se mi është burë. Sopër më rashtik. Sa ma shumë që janë kuë, ma shma keshështë. Ed. Ed. Pisë edhe njëherë, keme të veni në gjore se potë dhe vetë, kjo është braniku jem. Jemi të humurë, ja ka shenjë që është me loqë të pak. Shpesoj që s'ka mu dalu qasë shumë që shepojme aty. Nga ka metë edhe nese me pru me mëntu. Masit e mëntojnë kemi me shku dhe në Gjakun. Masit shkojnë në Gjakun, atje kemi mëntu edhe ospuhat. Edhe me këshyrë që shpodelja dhe përfundimi. Edhe pse nga ka metë edhe një piesë, do më thonaj lipi poshë që është. Edhe lipin kemi a mëntu kismet. Kër të mëntojt lipi krejt, atër e këshyrim qa kemë bo, se më ka pidora pak. Edhe, qështu, shpesoj që ju t'ju pëlqyri. Po së haroja t'u lene ka një komend nësi ju ka pëlqyri se nëjsen. Edhe përvendus, përvendojmë që në tardhmen mi aqit edhe janë një lip për para. Për funi i braniku që e ko, jam i aqit një branik të rehit ose të GTI ose të diska tjetër. Që që përqyri që ka me ndohë, po prisim tash dhe nesër.
përpresim të ashtë dhe nesër e patë dhe vetë që është dhe pa brane, kësa që kemë kjerën, që që përpresim dhe nesër që akë përdo, që akë përbore. Gjendja momentale e gofit. Ajni të e pa dhe vetë. Përshëndetje. Që në gjendje momentale, që të onë dhe të mja he krejt, që të farë me ishë këmë këtë farë. Dhe të mja he krejt. Kismet për Zotit. Qëtashtë edhe kemi jasit edhe dy raketa onarë? Kismet metrët. Shkujem pak të jetë mirë ishtë të qimë qakë përë. Që ne jetë mirë. Marakli e kemë. Qërë. Ajde vlo, bravo. Ka përmes i këtë lëshme. Ka përmes. Vlog. Vlog të e lëa. Jo, fmej. Qësh? Lëa e mëre. Po ka? Lëa e mirë. Këtë e shetë shparë të duen. Jo e mirë, kismet kush o interesu më gjithë të më shkru në dëne. Maja, maja. A dhe bëruj, mirë bre, mirë, o, mirë si a qitë të gjakun. Vishështë, vishështë. Qa? Përhej në kurt. E rëmë në qysh. Në i heken. Edhe kjo është braniku. Pak po dalohet në ashtë asë smutë, nuk onë gjyre një 100%. Që është këj më marrë zlim dhe ko. Këj pak ma kështo. Shkë një ro pak ma fit, normal, kuptohet, bërë një ki kinez. Edhe që shtë përdo këtë qëtë të është. Alo e se kem hi këto për funi, pas puhin. Edhe pse dytë mja hek, se për ta shkrike këto punë dzejke, që ka di gjo, për ta shkrike në spujnë, ta shtim dytë me shku dhe në Gjakov kismet. Edhe mja qitë, tani ka marrë dhe lipi, është ta e mrejshna për funi. Edhe për momentin është qështu, si sot t'ju pëlqy. Amo në ko keqë. Ta shivin edhe ata këtu. Do të dhe një 35 mja shtuar. Bo ta mënë, se sërsa u qua pijumit. Shkuajmë për në tret. Nuk e diti e cila dit është sët. Po është dikon dit e 2, 3, 4. Nuk e di që jem të merë për këtë kërë, sa kësirë se di. Edhe... Po këshujim që ka me ndodhë sët, kemi me shku me ndrojës puhin. Jemi të shku në Gjakov. Edhe pse kem pas me shku ka ora tjetë të 30, për ja kem fuqën. Desa nga ka dalë gjumi, kemi andrua ospuat edhe me këqy që shpo nga shkën. Shpese që kam nga gjon me në qesu nga i grim bile edhe me këqyim. Shpo që vishë deshtë të mjë kalëzu që jem njësë. Që t'ja që ta? Jema jem t'ja bo një test ospuat. Spëdim të cilin që këp, ose që këp. Spëdim. Ja, e zi o maj mira. Shpo s'pës. Këtë vajtë dhe njerë që dhe? Që të di? Shka fiks është. Qëta në leja? Kjerën e lame. Qëta është jenë të shku me falë gjëmonë që është e premte. Adhe me hongër dhe bokë se nga ka qurë kejt buka, kështë që për një dy orë nga tha që e krymë. Po presim pak edhe po vazhdojmë tani. Të është në zara shumë për për veti. Që në e ka shko? Që ta shpja shtojmë qimë që këna del? Që në gjema? Së përja ka fukus të mërë.
fort jenë të mpëqyja. Ta është veç edhe për ESA të mjashtu, kismet edhe edhe për Gjermani. Ma në fund në shpe, mas këtë kjo në punëve që jemë duhe bo, si me konë të lujtën, po këtë jemë Maraklijski që me bo, në kanë metë edhe dësen e pëmdoket që kanë vendos nese kismet bile me bo me 173.5 që ashtu për bike edhe po pres e kolli një unë që atje me bo 173.5 kismet edhe mrejzha sa ti vjen se shiri saj mrejzhe që kjo vlog ka pas me dalë ma hit po shiri saj mrejzhe kjo vlog ka me vanu pak ma shumë kështu që nështë e po të që shpëdoket është për fundimi për momentin është që shtu që shti sot ju këmë qip Da është e keni po që shokon Shta është momentin është shtu Edhe shtu, kom ja qit një sene Sira tri herë për gorë Pak haj gorë po bëj Që shtu është për momentin I kemi edhe një 2-3 dhe të punë Dhe të këshim përfundimisht që shpo doke Përshëndetje edhe njëherë, do më thonë jemi në prakë përfundimit kjerët dhe do më thonë nësot përfundohet përfësojmë i kemi bletë do distancera ju e dhe njësë dhe nëzët pak klimen se lëshova aty vëse mos përftove më nëjësat ishte e kemi bletë do distancera veç 2 mrapa, 2 cm më tha edhe që do edhe që të sene tashti këtu kemi mundu shtashti kisme të mjeshtri këtu e do më thonë përfundimtojt edhe më nuk dojme investu ku që veshin kjerë edhe dojme këqyrë në përfundim që shka me në dalë kjerë kështu që edhe në fund kemi abo edhe një test në më thonë me shpejci kështu për sape kopë se keni pas që e ka kopë për 10 sekunda mos ga po fshani 100 për 19 sekunda ka pas 19 pik diçka ka pas 150 mos ga po fshani ej të lejtë kështu që në betë të shqirë që ta shëti montojmë këtu edhe peace out Stash është pak më bukë. Stash? Stash ka në bodi se. Dhe që a e shkurë një mirë asë mirë. Forë së të ngu ja kemë në vërë. Ha? Forë që ja kemë së të ngu. Nga është në bukove që të shkurë. Nga është me shku mja bleqë ato me zbrej. Stash, Në dhe vitë se t'ja lë, ku t'ashtë ka mja dy? Ha? Vesh mja dy se... Një në një ki kapë në në t'je. Po, në në, jash të kësë shumë. Qa thotë, se që ato ja kapë në në që shumë? Ja kapë në në që që shumë t'ashtë. Ku e kom bo t'jun kjerën i ka shenë edhe vetë si to është të Denisi edhe mi shoka përdojnë i pomë një tjetër në lukë që du që krejt vi me bo kjerën t'jun ta shoka përdojnë një numër ku mundi me gjithë nëse dojnë me bo kjerën t'jun nëse në i sen që ku e kini të lidhja e përzenit në pej numër e telefonit qip t'jun peja që që du që veni edhe e qani sistemin Këtë e kemi prunë në rëgovë Ko Gjanel, ta ditë me e pikas vësht njerë? Së di sa ka e pëlqenë Shasë në vjen farkirë, është një pami shumë e buku që një dhe po Rruga Hajtë, pak Po përna konë pasirë
Po nuk bën se SP në ki. Hajt hekja. SP as ushtiet e prit. Djema e kom qitë qëtu në kjerën autobahn pak edhe e kom dyten hej 30 e du me këshua ka farë busje në isen. Hajde. Mirë është. Po ndoket që ka rezultatet mira. Edhe ju dini që dizelin me këthy pejt 4 të strejtë nuk vlen. Amo. Po shien rezultatet ka. To nuk bën me vozit kjerin ka që shumë. Do me thonë kuptohet. Amo jem kon autoban edhe vishja po me një test. Kështu që...